Mirëdashur miq, pra jemi rikthyer sërish në studion e emisionit të mëngjesit të zgjuar me ne, ku do jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Javën e kaluar komuna e Çajirit ndau në mjete pra 20 zejtarëve të qarqisë së vjetër të Shkupit, pra ndau nga 2000 euro për unifikimin e vitrinave. Për të folur rreth këtij aktiviteti dhe aktiviteteve të tjera apo projekteve të cilat janë realizuar dhe janë në punim e sipër, në studio kam të ftuar njerin e parë të komunës së Çajirit, zoti Izet Mexhiti. Përshëndetje dhe mirë se na erdhe zoti Mexhiti. Mirëse ju gjë dhe faleminderit për ftesën, një herë këtë përshëndetje për shikuesit dhe ju. Po. Ashtu pra siç përmenda lidhur me aktivitetin me ndarjen e mjeteve për unifikimin e vitrinave në qershinë e vjetër të Shkupit. Na flisni diçka më tepër rreth këtij projekti. Ku është qëllimi i unifikimit të vitrinave apo tendave të dyqaneve? Qershia kjo është një kompleks i projekteve. Fillimisht duhet pasë parasysh se qershia e vjetër është zemra e Shkupit dhe kjo në kupton edhe të komunës së Çajirit. Sepse është qarqia më e madhe në Ballkan, që ka dikund 700 dyqane. Dhe nëse kemi parasysh se komuna e Çajirit është mjaft e vogël për nga sipërfaqe, pra nuk ka hapësirë për ndërtim të fabrikave komplekseve të mëdha, vetëmja mënyrë për të që e mban ekonominë, domethënë në komunën e Çajirit është biznesi familjar, biznesi i vogël, eventualisht do biznesi i mesëm. I cili kryesisht është i vendosur në qarqinë e vjetër, e cila në periudha të mira, domethënë ka siguruar ekzistencë të një numri të madh të qytetarëve të Çajirit dhe jo vetëm Çajirit, por edhe në përgjithësi të qytetit të Shkupit. Andaj ne kemi vendosur në prioritetet tona, domethënë që para 10 viteve ringjallin revitalizimin e qarqisë së vjetër. Dhe në këtë drejtim, do të thonë, si komunë në vazhdimësi, në bashkëpunim me esnafin e qarqisë, kime piketu projekte të cilët i duhen qarqisë, dhe në këtë drejtim, do të thonë, kime lëviz fillimisht me rekonstruimin e kaldërmës, me ndryqimin e tërsishëm të qarqisë, cila ndodhi për herë të parë, në bashkëpunim me qytetin e Shkupit, vendosjen e shtyllave hidraulike që ajo të shëndrohet në një zonë e këmbësorëve që mos ketë çasje të veturave mbrenda për të kriju një siguri jo vetëm gjatë për lëvizjen e qytetarëve, por kjo ka kriju siguri edhe në parandalimin e sinjale preventive ndaj vjedhjeve apo çështjeve tjera, sepse zakonisht në bazë statistikave pothuajse gjitha vjedhjet kryhen me vetura, jo nga këmbësorë. Dhe kjo dukshëm ka kontribuar që qarqia të qetësohet, të stabilizohet, dhe jemi dëshmitar që qarqia po rikthehet gjithnjë më tepër dhe po shëndrohet në një ndër, ashtu siç e meriton, pra në vendin më atraktiv në qytetin e Shkupit. Dhe edhe unifikimi i vitrinave është në funksion të kësaj. Jemi dëshmitar që në qarqinë e vjetër, në periudhën e kaluar, mund të hasim në vitrina, dhe më thonë, të plastikës, të drurit, të lojlojshme, duke kriju një laramani edhe duke ja humbur autenticitetin në qarqisë e vjetër. Andaj, në bashkëpunim me institucionet kompetente, sidomos me etin shtetëror për konservim, kemi artë në përfundim që duhet të unifikohen vitrinat, pra jo për të kriju për të shpik diçka të re, po për t'ja u kthy pjesën autentike, ngjashëm si edhe qarqia e Sarajevës dhe tjera, që do krijon diarrit vlerën qarqisë së vjetër. Andaj sërish pra me projekt që kemi fituar nga IPA fondet evropiane, bashkë me komunën e Gjilanit, domethënë me zotin Aziri, ku të njëjtën kohë zhvillohet edhe një projekt në Çajirë dhe në Gjilan. Ne u përcaktuam për qarqinë e vjetër, ku ky projekt përfshin unifikimin e 20 vitrinave, vendosjen e 2-3 punkteve, infopunkteve, që dy shërben turistëve të orientohen rreth vlerave kulturore, objekteve në qarqi, informata për qarqinë, dhe pjesa e tretë është renovimi i objektit të vetëm që ka komuna e Çajirit, bashkisë lokale, e cila po renovohet krejtësisht, pra prej deri në kulm,
po ashtu duke ja kthy pamjen autentike, dhe duke dhënë dimensione të reja atij objekti, dhe një prej dimensioneve është kati i sipërm, i cili më herët ishte për shoqata e qeveritare, tani do vendoset shkolla profesionale i Zecuri, ku po ashtu do të thonë do jetë një fabrikë që do prodhon të ardhmen dizajner të ri, do prodhon kreator të ri me në kryes kreatorin e mirë njohër Zotin Suri, i cili është këthy nga Parisi dhe donë për karjerën edhe ta përmbil pikrish në qashin e vjetën, aty edhe ku e filloj. Po, dhe dë ndalimi tek vitrinat për unifikimin e vitrinat, cilat pjesë, cilat lokacion dhe të regulot, si u bë përzjedhja e kësaj temi pjesët të qashin? Po, edhe kjo ishtë në bashkëpunim me SNAF-in dhe atë që ishtë që orientimi i një, i favorizon dhe me thonë pranarët të cilët janë në moshtërej dhe femra, të cilët dhe me thonë ka nevoj më tepa të ndimohen, mirë po ishë edhe një qëllim i një që këto vitrinat të jenë dikun afer që të kryohet mandej tjetë një, sepse kjo është pilot projekt, më thonë ne, kjo është vetëm një fillim i unifikimit të vitrinave, dhe prandaj nuk deshën që këto vitrinat të jenë të shpërndara dhe mos shifët vizualisht se si duket. Dhe mi mundu që spaku, nëse jo gjitha 20, më thonë, dikun 5-6 vitrinat dhe jenë në rrugën kryesore Bit Bazarska, që më ndekë më lehtë është vetë kjo të promovon vetë vetën, të promovon këtë projekt që qarëshia ka nevoj për këtë, dhe fatmërësisht, dhe më thonë, me njëherë këtë projekt e përkapi Ministri Ekonomisë, Zotin Eziri, i cili me një fond mjaftë më të madhë, dhe më thonë, ku dhe përfshien 60 duqane nëse zgaboj, sepse fondin nga Ministri Ekonomisë që këtë bëjmë me turizmin, ndikun në afer 400.000 euro, dhe më thonë, ndohen për unifikim vitrina, dhe kjo dhe jetë në afersi pra në hymje të qashis prej Bit Bazarit, i gjithaj blok i duqaneve aty, dhe po ashtu kjo nuk kupton vetëm vitrinat në vete, po nuk kupton edhe tendat, dhe është edhe një element tjetër, dhe më thonë, bashkë me vitrinat, dhe më thonë, duhet të vendosen edhe reklamat e reja, dhe më thonë, firmat e reja në qashin, dhe ne shfrytëzojmë këtë moment për ta implementu digjusin në qashin e vjetër. Në me thonë, sepse me liqë është e reguluar, mirë po nga arsijet ndryshme, pronarët dhe rritani nuk e kanë implementu. Dhe ta shpama për asysh është pronarë shqiptarë, Macedonës e dhe komunitetit tjetër, ne shfrytëzojmë këtë moment që gjuha shqive të jetë të jetë prezente në qashin e vjetër, pa i ngarku me hargjime, dhe më thonë, vetë pranadat në këtë drejtje. Po, Zoti Mëgjiti, përmendët paka shumë në fillim për aktivitetet, për projektet, cilët janë në përpunime si për vitin 2015 mund të karakterizohet si viti investimeve në komunën e Qajirit. Cilët, qa konkretisht është ndërmarë dheri më tani? Më tepër do thoja vit i pregaditjeve për investimet kapitale në vitin 2016, sepse projektet e mëdhaja kërkojnë edhe kohë, dhe Macedonia njifët për procedurat e randa administrative, duke pas parasyshtë, më tepër është vit i pregaditjeve të këtyre projekteve të mëdhaja, përveç se një ndër projektet kryesore është në vijim e Sipër dhe shkon realizohet me sukses sheshi Skënderbej, që po ashtu është në vazhdimësi të qashisë e vjetër, ku faza e dytë është ka hynë në fazën përfundimtare gjatë realizimit, aty është edhe mozaiku i madhë, dhe më thonë, ngjashëm atë Tiranës, është zhvendosja dhe ngritja e postamentit, bazamentit përmendorës të Skënderbeut, dhe atë që mund të potencoj projektet që janë në vijim, është që me sigurit të ndodhë në fillim të vitit 2016, është ndërtimi i Bit Bazarit, që është një projekt mjafti pritur në Qajir, edhe projekti cili ka të bëjmë me interesin e shumë qytetarëve në Qajir, edhe presim në thonë që në fillim vitit të fillohet, po ashtu dje paralemre edhe që kryetari qytetit zgjerimin e rrugës
Kristian Todorovski Karkosh, prej në John Kennedy deri në përfundim të Çairit dhe menjëherë vazhdon në komunën e Butelit, e cila vetëm më ka filluar. Edhe kjo dëmundson qytetarëve të Çairit që prej rrugës së Arpashës të kenë çasje dalje në qarkorën e Shkupit, që dukshëm do kontribuon në përmirësimin e komunikacionit në komunën e Çairit, sepse kjo është arteria kryesore e komunikacionit. Po ashtu jemi në përfundim të procedurës për dhe në vitin 2016 do fillon edhe zgjerimi e rrugës së plastikave apo bulevardit Nikola Karev që shkon drejt Kosovës, edhe atë prej njës e bit pazarit deri tek ambasada amerikane. Projektin i rëndësishëm është edhe zhvendosja e higjienës komunale që ndodhi në vitin 2015, pra në aspektin ekologjik, pas 70 viteve arritëm që qytetarët që përmisëm një gabim të kaluarës, sepse ndoshta ka qenë rasti i vetëm ku higjiena komunale ka qenë vendosur në mes të popullatës. Tani më nuk është e vendosur, kemi zhvendosur në periferi të Shkupit, dhe me zhvendosjen e higjienës komunale, ajo hapësirë për 20.000 metra katror, është këthuj si vakëf bashkës islamet dhe maqonisë, dhe kemi përfëndu planin detalë urbanistika, të do ketë një fillimi urbanizimit të lagjës e Sarava, sepse do ketë ndërtesa, do ketë hotel, do ketë parqe, parkingje, dhe fillon pra një pjesë urbane mbrënda lagjës e Sarava, edhe me siguri për momentin gjatë emisionit të trajtojmë edhe projekte tjera. Pasi që përmendet disa nga këto projektet, ne veç më do të bisedojmë pak, themi më gjërësisht, mirë po të ndalemi tek faza e dytë, faza përfundimtare e sheshit Skënderve. Kur do të kenë mundësi që, themi, qytetarët apo turistët të cilët vizitojnë qashin e vjetër të Shkupit të shijojnë benefitet e këti sheshi? Ka ndonjë datë përfundimtare se kur do të përfundojnë? Po. Domethënë kjo është faza e dytë, ndërsa faza përfundimtare është faza e tretë. Ai nën kupton parkingun nën toksor, e cilën fillimisht tani po punohet feasibility studimi, para përqem që kjo të jetë me investim publiko-privat, mirë po është i hapër dhe mundësia, domethënë nëse nuk do ketë interesuar investues privat, atëherë do mundohemi që edhe fazën e tretë, ashtu si të parën dhe dytën, të realizohet nëpërmjet investimeve qeveritare, sepse kjo zgjidhet një problem, ndoshta një problem mjaft të rëndësishëm për qarshin, që është në parkingut, dhe ky parking i ka diku nafër kapacitet për 400 veturave që dukshëm dhe lehtëson të qarshin. Dhe më thonë këtë problem, apo dhe përmbyll të këtë problem të qarshisë së vjetër. Faza e dytë është në realizim e sipër, dhe më thonë, deri ka mesi vitit 2016 duhet të përfundon, aty parashifet edhe mozaikut me përmasa, dhe më thonë, pak më i vlatë se i Tiranës, e cila dhe jetë një pik orientuese për qytetin e Shkupit. Thjesht, kur kuadri kamerës do kapat mozaik, nuk ka nevojt shifet asë gjithë tjetër, ku do dhjetë që është Skënderbeu i Shkupit apo është qyteti i Shkupit, ashtu si që kemi parafetyrim në njerë kërë shohën mozaikun e Tiranës. Dhe aty po punohet, është nga presim zgjidhen nga autor vendit, është një konkurs më barë komtar, ku presim punimi më të mirë për të zjerë vlerat më të mira historike. Po ashtu, dhe më thonë, kjo sa i përket fazës së dytë, që në kuptonë, po ashtu edhe zhvendosjen e përmendorës së Skënderbeu, sepse janë rrethana të reja, e cila do ketë një bazament prej 5 metrave lartësi, po ashtu bazamenti Skënderbeu do ketë një relief me motive nga, dhe më thonë, jeta dhe luftrat e Skënderbeu, dhe do kryot një kompleks, dhe më thonë, që do merë, dhe më thonë, gjitha tiparet e një sheshi i cili do jetë qendror, sepse me përmasat dhe jetë sheshi më i matë në qytetin e Shkupit, pra më i matë se sheshi më Makedonia, dhe ki nuk dhe jetë vetëm pra një sheshi që dhe jetë në shërbim vetëm të shqiptarëve, po dhe jetë edhe qytetarëve tjerë, pra dhe të tjere dhe kënë një pikë orientimi Skënderbeu në Shkup. Sa për shfrytëzimin e benefiteve, edhe faza e parë, e cila është vetëm 20% i krejtë sheshit Skënderbeu, është në funksion të qytetarëve,
dhe shumë aktivitete ndodhen aty, edhe tash festat e fund vitit, festivali Ylberi, që do jetë gjatë tërë ditës në aktivitetet ndryshme, do jetë pikërisht në sheshin Skënderbej, si shka dhe gjatë tërë vitit aktivitetet e tjera. Po, pak më parë përmendet tek ku do të ndodhet tek sheshi Skënderbej dhe parkingu nën tokësor. Pra, edhim që për komunën e Çajerit akoma mbetet sfide madhe çështja e hapësirave për parking, për parkinge. Si do të ka ndonjë plan komuna të cilët ju drejtoni pra për të zbutur këtë çështje? Ne punojm në flasim tërësisht. Punojm në vazhdimsi. Po duhet të sqarojmë kështu para opinionit, edhe duhet bëj një krasje, domethënë. Komuna Çajirit densinë e popullatës e ka paraprësisht me densinë e qytetit të Stambollit. Bugjetet nuk i kemi as parafër, dhe më thonë, me komunat në Stambol, jo me qytetin, po me ato komunat që janë atje. Mirë po, qytetarët shpesh kanë lëviz atje, atje bën investime marra mense, dhe më thonë, për të kriju transport nën toksor, bit toksor, tani më edhe tunelin në nujë, po prapë Stambol e Stambol, dhe më thonë, edhe paskaj gjitha aktive investimeve, densia e bën të vetën, ki koncentrimi e populatës e bën të vetën, dhe shpesher mund ndodhë që në qytetin e Stambullit të mbetesh në kolona, dhe më thonë, edhe me orë duke pritur. Dhe më thonë, edhe komuna e Çajirit nuk mund të presin qytetarë që në komuna e Çajirit ku jetojnë 70.000 banorë në 3 km katror, që të ketë një komoditet të lëvizësh me veturën kur të kujtohet dhe si të kujtohet. Dhe më thonë, edhe po të ndërmarim investime maramente këtu, vetë prezenca, koncentrimi qytetarëve krijon domethënë ato pengesa, po ne mundohemi në vazhdimsi që të krijojmë domethënë lehtësira në këtë drejtim, edhe ka mjaft hapësirë në këtë drejtim. Siç përmenda çështjen e parkingut, domethënë në fazën e tretë të sheshit Skënderbej, ka një parking të paraparë në oborin e që kufizohet me teatrin shqiptarë, dhe më thonë një parking mbi toksor, po ashtu, si që përmenda fillimin e ndërtimit të bit pazarit, do ketë parking me 200 sa vetura, dhe më thonë, që tani më nuk ekziston, dhe më thonë, në vitin 2016 do krijohet një hapësirë për parkingin e 200 veturave, që po ashtu tek Xhamia Isabegut ka të paraparë një parking garazh në katë, si që thuat, dhe me ndesë me realizimin e këtyre projekteve, dukshëm do e letësojmë komunikacionin në komunën e Çajirit. Letësim do jetë edhe zgjerimi e rrugës e Pashës, dalja në Qarkore në Shkupit, zgjerimi e rrugës e plastikave, po nuk pretendoj që kjo do e zgjidhë krejtësisht. Se momentin kur krijojmë letësime, kjo do thithë një numër qytetarëve, komunave për rreth, sërish të gravitojnë ka Çajiri, kur me momentin që krijohet letësim. Dhe më thonë, Çajiri është zemra e Shkupit, Çajiri është tepër i koncentru me populatë, jo vetëm brenda Çajirit, po edhe për rreth Çajirit, dhe mënyrë ideale nuk mund të regulohet kjo, po duhet në vazhdimësi të ketë përpjekje për të zbutë këtë situatë. Po, e dim që qyteti i Shkupit në tërësi është mjafti i stërngarkuar në komunikacion. Sa i përket pak më parë përmendet edhe për zgjerimin e rrugëve në komunën e Çajirit. Ka ndonjë plan komunë e Çajirit rreth infrastrukturës apo ndonjë rrugë, themi, bëhet një kashe që sado pak të lehtësojë edhe lëvizjen e komunikacionit? Po. Brenda kësaj periudhe, domethënë, një prioritet kemi dhënë lagjës së Gazibabës, e cila lagje në komunën e Çajirit përfshin paraprësisht 1/3 e komunës së Çajirit për nga numri i banorëve. Domethënë ka diku në afër 15.000 deri 20.000 banor, dhe në këtë periudën 2-3 vjeqare, dhe më thonë, në këtë lagje që në kaluarën nuk kanë shiju, po thuj se asë njëherë investime nga komunat, nga qeveria, po thuj se gjitha investimet kanë qenë private, dhe, dhe më thonë, investime
që nuk janë prek me vite. Vetëm më rënda këtyre 2-3 vite ne kemi investu aty në infrastruktur nën toksore, ofër 5 milion euro, që në shikim parë nuk duket, se më, po të investonim, dhe më thonë, në projekt mbi toksor, çfarë do projekte që do ishë 5 milion euro, do kishë marrë veshë gjithë maçonia dhe më gjërë. Mirë po, ndëherë, dhe më thonë, du të vendosën prioritetet si mbas kërkesave të qytetarëve, dhe ishë kërkes akute, dhe më thonë, që aty të intervenohet, duke fillu nga kanalizimi, ujësielësi dhe rjeti atmosferik, të cilët dukshëm e kam përmisu, gjendjen, dhe më thonë, në lagjën e Gazibabës, edhe për herë të parë vendoset edhe rjeta atmosferik mbrenda lagjeve, dhe më thonë, se në kaluarën që ka pas rjeta atmosferik vetëm në rrugët kryesore, sa për informat, dhe më thonë, vetëm asfaltimi në lagjën e Gazibabës ka cifrën për ofër 1 milion euro, pa këto tjera, edhe tani jemi në përfundim, bitë 90% që i Gazibabës është kryjë, po projektin e kemi gati, që lagje Gazibabës të shëndrohet me të implementohet një projekt i këtill me rrugë një kafshë. E di që do ketë vështirësi, e di që duhet të ndryshohet diçka apo të implementohet diçka e re e cila nuk është e lehtë të implementohet aty, po më bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme, sektorin e komunikacionit, në biseda të drejtë për drejta me qytetarët e Gazibabës, mendojmë se në një afat të duhur dhe fillon edhe të implementohet dhe të respektohet ky, sepse do jetë në të mirën e qytetarëve. Po, pra përveç ndërtimeve cilët janë duke u realizuar, projekteve të ndryshme në komunën e Çajirit, infrastrukturës, komunë e Çajirit rëndësi të veçantë jep edhe afirmimit të kulturës dhe një farë mënyrë është të shëndruar në qendër të themi, qendër kulturore e shqiptarëve në Maqedoni. Cilët aktivitete kulturore, cilët ngjarje do të kishit veçuar për gjatë këtij viti? Nuk duhet të haruar se komuna e Çajirit është rezultat i luftës së ushtrisë qytetare kombëtare të 2001-shit. Është rezultat i marrëveshjes së Ohrit dhe për herë të parë domethënë u kriju mundësia që në pjesën urbane të Shkupit të krijohet një komunë shqiptare. Dhe nëse këtë kemi parasysh, dhe nëse kemi parasysh se Shkupi historikisht ka qenë qendër e rëndësishme shqiptare, ne në bisupet tona nuk kemi marrë përsipër që jo vetëm të miremi me punët e përditshme, me jetën e përditshme të qytetarëve, me standardin jetësor, me kanalizim, me ujësielës, për të përmirësu një diskriminim disa dekadash, dhe më thonë, që është bo kësaj pjesët të qytetit të Shkupit, po në bisupet tona kemi marrë për tja rikthy edhe elementet shqiptare Shkupit e vjetër, pra qytetit të Shkupit, i cili ka qenë kry qytet i vilajetit Kosovës, i cili ka qenë qytet në vazhdimësi, i rëndësishëm historikisht për shqiptarët, dhe këtë kemi bo, dhe më thonë, duke zyrtarizu gjuhën Shqipe, duke zyrtarizu flamurin, duke stolis që a i rinjetë si Tiranën, dhe më thonë, gjatë festave të nëntorit, duke mbështet çfarëdo iniciative, dhe më thonë, të kulturore, të cilat jo gjitha janë krijohen nga komuna e Çajirit, po në shumë të në rasteve mbështeten këto iniciativa, të shumë të nga organizatat jo qeveritare, këtu do të theksoj një rol të rëndësishëm ka dhënë edhe zonja Purini me qendrën informative kulturore, rol të rëndësishëm ka dhënë edhe Instituti për Trashëgimi Kulturor me zotin Asani në krye me shoqatën e historianëve, dhe nuk mund t'i përmend, dhe me thonë, po thjesht ato e din që ka një derë të hapur për çfarë do lloj iniciative që ka të bëj me kulturën, identitetin, trashëgimin e shqiptarëve në Maqedoni, thjesht e din që adresa është komuna e Çajirit, dhe pa haruar, dhe me thonë që kemi hapë shtigje bashkëpunimi edhe me Kosovë e Shqipëri, dhe veçanti, dhe me thonë, me Shqipëri kemi gjetë një mbështetje tek institucionet, tek drejtoria operës, drejtoria dhe më thonë drejtorit e ndryshme, si që ishin Zhani Ciko, tani drejtori i ri, që ka një mbështetje, që ko basko, dhe më thonë, nësjelin, sepse nga ato kemi kërku
thjesht teatri, opera, apo çfarë do institucioni kulturor në Tiranë, këmë drejtu një lutje të qytetarët të qajirit, që kur kryon ato vlera, dhe më thonë që nuk mund t'i kryojmë ne shqiptarët të mashenis, nuk i kemi ato kapacitete, kur i kryojnë në Tiranë dhe zhvendosë më ndojt njëtat i japin ato, i reprizojnë në Durrës, Kavaj, Vlorë, Shkodër, mos të arrojnë edhe qytetin e Shkupit, sepse nëse nuk mund t'i kryojmë, ne mund t'i presim mirë, t'i kryojmë një logistikë mirë, që edhe Shkupion të shijojnë ato vlera që krijohen në Tiranën tonë. Po, çfarë aktivitete pritet të realizojnë në planin kulturor në të ardhmen? Ka ndonjë projekt? Domethënë, do jetë me të njëjtën dinamikë ose mund edhe të intensifikohet. Ndoshta, domethënë, duhet të gjejmë forcë, domethënë, për të mbështetë edhe pak më fuqishëm këto aktivitete kulturore, jo vetëm nga komuna, po edhe nga institucionet qendrore. Duhet gjejmë forcë që të ringjallim festivalin Nota Fest. Duhet më fuqishëm të mbështesim festivalin Ylvere, sepse janë disa institucione, këtu paru, do më thonë që kemi kriju kushte për shoqëri kulturore artistike, Ive Palikuqin, Emin Durakun, me objektet të tyre, edhe Karshjakon, dhe me thonë edhe disa institucionet tjera, të cilët në të kalurën baza vullnetare kanë bëjt gjallë, dhe me thonë, kulturën, identitetin, zërin shqiptar në qytetin e Shkupit, edhe nuk duhet harruar që këto festivali kanë kriju këto ftyra publike, dhe me thonë, këto këngëtarë, dhe me thonë që i kemi tash për bëskena, me emrat të njohur, të gjitha ta kanë dalë nga Ilbere, kanë dalë nga Nota Festi, dhe dhe jetë më katë nëse i neglizhojmë dhe nuk koncertet organizuara nga qëjtë. Atë emrat që kanë pas dhe kur, dhe më thonë dhe atë peshë që kanë pas. Po. Komuna Qajrit së fundmi ka fillu me platformën për asistencë sociale dhe ekonomike në inkuadrimin e grupeve të prekura pra në komunë. Cili është qëllimi? Çfarë në kuptojmë me këtë? Më rënda këtyre 10 viteve, dhe më thanë, me plët përgjithësi mund të them që Komuna Qajrit ka luajtur një rol edhe të një them një ministri për punë politikë sociale. Dhe më thanë, në vazhdimësi për shkak rasteve të shumta sociale, jemi mundu që një pjesë të mjetëve të cilët kemi mund të orientojmë për kulturë, për infrastrukturë, për ashtu, kemi qenë të detyruar, dhe më thonë, të orientojmë për të ndihmu këto familje që me nevoja të posaçme me raste sociale, kështu me radhë, për të lehtësu, dhe më thonë, jetën e tyre, që kjo në kushton njëtën kohë, sepse nuk është një kompetencë drejt për drejt e Komunës së Qajirit, mirë po unë balafaqohem për dit me një strukturë të këtil të qytetarëve, dhe me siguri keni fjallën për projektin e ri që fitoj Komunës së Qajirit nga Unioni Evropian, apo nga IPA fondet, ku radhitëm si institucioni i parë, dhe me thonë, jo vetëm nga komunët, po edhe nga institucionet tjera që kanë apliku atje. Dhe këj prek bashkëpunim me shëqatja qeveritare, me perspektivat e europiane, dhe me qendrën për punë politikë sociale, dhe mundohemi të targetojmë, dhe më thonë, pikërish të kategori të qytetarëve rasteve sociale, për të ri aftësu që tjenë më atraktiv, dhe më thonë, për gjetjen e punëve të reja. Një për nënkuptonë rjaftësimin e tyre, dyta informimin e tyre, pra të kryot një link, dhe më thonë, për tja u lecu që gjetën një punë, dhe më thonë, të personave të cilët du t'i tërhekim prej ase kategorie, dhe më thonë, sociale, dhe të punësohen dhe të kënë të ardhë atë vetë, dhe vetë ase kështë në këtë manirë dhe ndimoj më te, përse sa t'i apim një lëmoshë më rënda kësaj periode. Po. Zotë Megjidit, në talim e pak dhe tek universitetet cilët gjendën në komunën e Qajirit. Po ashtu dhe së fundmi edhe për universitetin cili pritet që të kuptohet të jetë në lokacionin e komunën e Qajirit për universitetin në Nëse Teres. Sa ndihmojnë këta universitete komunës?
Çfarë rëndësie kanë? Për iniciativën e re, mendoj se do presim edhe pak të kalon në seancën parlamentare, që tjetë përfundimtare dhe t'i gëzojmë si duhet kësa iniciative, që duje është mund t'a vlerësoj si fitore ndër më të mëdha të shqiptarëve në Maqedoni pas 2001 dhe pas zyrtarizimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës. Edhe do ndalëm në këtë çështje që e ngritë, do të thonë jo rastisht objektivi i ynë që e kemi përcaktuar ka qenë që çajirin ta shndrojmë në qendër të universiteteve. Dhe brenda çajirit ose në kufit të çajirit tani më janë të koncentruara 4 apo 5 universitete. Dhe kjo ka bërë dukshëm, do të thonë, për të përmirësuar imazhin, ka bërë dukshëm për t'i dhënë një dimension të ri çajirit. Dhe mos harojmë, të kota do ishin ato investime në çarshinë e vjetër, edhe kalderma, edhe ndriçimi, edhe gjitha tjerat, po edhe unifikimi i vitrinave, po mos takshmi vendos Universitetin Shtetëror të Tetovës në brendit të çarshisë dhe tani pasoj edhe Universiteti i Evropës Jugëlindore, që krijuan një mas të mira studentëve, dhe më thonë të qindra studentëve në qarshin e vjetat, të cilët që në mëngjes ishin një ushtri e studentëve, një avangard, sepse të gjëheri thejmë para gjykimet, kjo janë studentët, të cilët e thyën, dhe më thonë, qështjen a do rinxalët apo nuk do rinxalët qarshin e vjetat, dhe sot askush nuk fletë më a do rinxalët qarshin e vjetat. Dhe këtë pikërish ishin studentët ata që e kryun këtë i mashtëri të qarshin, sepse ato ishe gjithun në lokale, ato ishe duke shkua për dalë nga universiteti, duke kryu edhe aktivitete kulturore spontanat i mrenda qarshis së vjetër, dhe mendoj se më meritorët për rinxalën e qarshis së vjetër, po jo vetëm qarshis, për edhe të qajirit janë dy universitetet shqiptare, dhe normal këtu pasu më ndoj edhe është në kufi edhe Universiteti Shën Kirili dhe Metodi, është Universiteti Balkanik, ka graviton edhe student nga Universiteti Amerikan, thjesht qajirin arritëm të shëndërim në qender të universitetëve, qender e studentëve, thjesht si një qytet i studentëve. Po, Zoti Mexhiti, pasi që jemi edhe ka fund emisionit mëngjesit, do të ja si përfundim të këti viti shkurt një mesazh për qytetarët për vitin 2016 dhe disa fjalë edhe rreth projekteve në tat. Mendoj se do kemi raste për të promovu projektet brenda 2016-s, edhe një edhe potencial që viti 2016 është viti investimeve kapitale në komunën e Çajirit, ndërsa ju uroj sukses në misionin dhe redaksis, fillimisht edhe ju edhe qytetarëve uroj të ketë shëndet të mirë, uroj begat në familjet tuaja, dhe uroj që të shihemi vetëm në realizim të projekteve, realizim të ideve dhe realizim të aspiratave tonë. Tërë ju falimderit që ishit pjesë e këti emisione dhe kuptohet sa do pak edhe shikuesit e këti emisioni i njoftuam me projektet, me aktivitetet cilët janë bajtur në komunën e Çajirit. Faleminderit për mundësinë që më dhatë.